Gjatë vitit 2016, në njësitë administrative të bashkisë së Korçës do të ketë investime të shumta, duke filluar nga kanalizime të ujrave të bardhë dhe të zeza, investime që vijojnë me probleme të tjera në infrastrukturën e fshatrave të njohur turistik të përfshirë në këto njësi administrative. Një gjë e tillë është bërë ditur nga drejtori i shërbimeve publike pranë bashkisë së Korçës, Thanas Tona. Tani me s'ka disa ditë që ne filluam dhe me projekte të tjera, në Drenovë, në fshatin Drenovë, po është drejt përfundimit një projekt për kanalizimin e ujrave të bardha. Sepse rreth 3 çerek i fshatit nuk ish kanalizim të ujrave të bardha dhe ujrat e shiut, dhe ujrat që vinin nga mali, njëkohësisht edhe ujrat që nxjerrin ata vetë ata fshatarët nëpër kopshtet e tyre me çezmet e tyre të tjera, krijoheshin situata shumë problematike për rrugët e kalimit nëpër fshat, dhe gjithmonë ato ishin të lagur, gjithmonë ato ishin me baltë. Kështu që ky ishte si prioritet i parë që kërkoheshe dhe që ne eram dakord që të ndryheshe me rreth 25 milion lekë të vjetra dhe për punë 2 javësh ai projekt mbaron. Pas këti, njëkohësisht me këtë projekt, kemi filluar dhe një projekt në Boboshticë. Boboshtica ka dy probleme të shqetësuese të kohës. I pari ishte një kanal kullus ose kanal i ujrave të zeza të fshatit, i cili mbledh përveç kullimet e ujrave, po njëkohësisht edhe ujrat e zeza. Ujrat që vinë nga lumi, nga sipër, që drejt, po edhe ujrat e zeza. Ky kanal ishte i zbuluar dhe gjatë gjithë periudhës së verës krijonte një situatë jashtëzakonisht problematike, sidomos në një Boboshticë ku ka filluar gjerësisht të zgjerohet biznesi lokaleve, ku lokalet shumëta janë hapur dhe ku preferenca ndaj tyre sa vjen dhe rritet. Shoqërohet edhe një problem të tillë që neve e gjykuam se ishte ndryrja e parë dhe prioriteti i parë. Dhe aty për rreth 3 javë kemi vendosur që të mbaroj përfundimi i atij kanali. Sot ishim në inspektim atje dhe e pam që bëmë edhe disa korrigjime përkatëse në mënyrë që të përfshiheshin gjithë ato ujrat e zeza. Mbas kësaj në Boboshticë do të futemi në një lagje, se është një lagje problematike që ujrat e zeza akoma nuk janë të kanalizuara për të ndryrë me ne do të hapim si bashki kanalet, ndërmarrja e ushqyesit kanalizimit të Korçës do vendos tubacionet. Dhe e zgjidhim edhe këtë problem i atij të Boboshticës. Po kështu një problem, një projekt i përmasave të mëdha është edhe për njësinë administrative në Mollaj, si në fshatin Dvoran, po edhe në fshatrat e tjera, ka ndryrje në ndriçim, ka ndryrje në problemet e kullimit edhe të pastrimit të kanaleve të ujrave të zeza. Projekt prap vazhdon dhe në Vithkuq, dhe në Panarit. Panarit është përfunduar tani me një urë lidhëse midis dy lagjeve që ishte problematike dhe kësa erbinin shira me stuhira e mernin atë urë dhe e largonin, u bë me bazamente betoni, u bë ere, u bë me kavo që liku, pra, u bë dhe qendra e fshatit Vithkuq u sistemuan ato muret, ato pjesët që krijonin një situatë tjetër për njerëzit, sidomos për njerëzit që shkojnë dhe i shikojnë këto zona dhe shikim. Një projekt po vazhdon në Voskopoj për sistemimin e territorit të grumullimit të mbetjeve urbane, cilat janë në rrugës Shqipskës, nga del nga Voskopoja për rrugën e Shqipskës, në breg të lumit. Atje filloi puna dhe shumë shpejt mbaron ajo punë për 2-3 ditë.